Kjo na të përshëndes, së pari nëse është pak se kush do të jenë të pranishëm në mbledhjen e sotme dhe çfarë pritet të diskutohet. Po, të përshëndes Fabiola, është një mbledhje të cilën kryeministri Rama po e zhvillon këtë herë në vilën qeveritare në Dajtë, në mbledhjen e ditës së sotme, e cila po starton edhe sezonin e ri politik për socialistët dhe për qeverinë. Do të jenë të pranishëm ministrat e kabinetit qeveritar, drejtuesit e institucioneve të varësisë, pra drejtuesit e institucioneve të cilat varen nga qeveria, po ashtu të pranishëm në këtë mbledhje, sikurse u tha më herët që do të ishin edhe krerët e bashkive, por është vendosur që ata të mos jenë prezent ditën e sotme. Po ashtu pjesar do të ketë edhe nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste, do të jetë po ashtu kryetaria e kuvendit, nën kryetari i kuvendit të Shqipërisë, të cilët do të marrin pjesë në diskutimet e mbledhjes së ditës së sotme, e cila ka nisur rreth 1 orë më parë. Në fakt kryeministri Rama ka mbërritur në vilën qeveritare rreth orës 8:30 të mëngjesit, dhe më pas kanë qenë edhe ministrat dhe personat e tjerë të cilët janë të pranishëm në mbledhjen e ditës së sotme, që kanë ardhur pikërisht në zonën e Dajtit. Është një mbledhje që do të zgjas rreth orës 18 të pasdites së sotme sipas parashikimeve, dhe po zhvillohet momentalisht me dyer të mbyllura. Megjithatë, burime pranë Partisë Socialiste sugjerojnë që në fokus të ditës së sotme do të jenë patjetër zgjedhjet parlamentare të pranverës së ardhshme, për të cilët qeveria Rama duket se e ka të hershëm synimin e sartë ndjes për një mandat të katërt. Pra do të jetë një mbledhje e cila do të zgjas në fakt disa orë, dhe patjetër që diskutimet do të ketë edhe për çështje të tjera, siç është ajo e integrimit, për shkak edhe të zhvillimeve të fundit Fabiola, sa i përket edhe hapave konkret të Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian. Po ashtu tema të tjera diskutimi do të ketë për çështjet sociale, për çështjet e sigurisë së vendit, dhe një blok i posaçëm nga 4 bloqe në total që është parashikuar që të ketë mbledhja e sotme do të jetë për drejtorët, ku krerët e institucioneve do të prezantojnë edhe raportet vjetore dhe raportet përkatëse në formën e një bilanci, sikurse e tham që jemi dhe në mbyllje të mandatit të përpara zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025. Në fakt duket se kjo mbledhje nuk do t'i shërbejë vetëm qeverisë, por edhe partisë, pasi do të pasohet edhe nga asambleja e datës 8 shtator, e cila do të zgjedh edhe krerët e re, krerët e rinj të Partisë Socialiste, dhe do t'i shërbejë sërish ristrukturimit të partisë, i cili ka nisur me mbajtjen e kongresit muajin e shkuar, ku ka patur në fakt edhe ndryshime në kabinetin qeveritar. Pra janë këto pikat kryesore, Fabiola, të cilat do të kenë diskutim, do të kenë edhe në fokus ditën e sotme sipas bloqeve të paracaktuara, por edhe sipas rëndësisë për sa i përket integrimit, sigurisë dhe çështjeve që i parashtruam më herët. Pra kjo mbledhje do të pasohet më tej edhe nga asambleja, e cila do të mbahet në datën 8 shtator, dhe po ashtu pritet që të jetë një mbledhje e rëndësishme për socialistët. Dhe do të shohim në fakt se çfarë do të prodhojnë deri në fund të ditës së sotme, por edhe mbledhja e asamblesë do të jetë një javë më pas, padyshim që përgjatë ditës do të jemi në raportime të vazhdueshme për të marrë drejt për drejt zhvillimet që vijnë nga mbledhja e qeverisë. Qona, faleminderit për këtë raportim.